Faleminderit zonja kryetare e kuvendit. Shumë i qetë është kjo seancë sot në fakt. Dhe nuk e kuptoj sepse gjithë kjo qetësi e madhe ndërkohë që ka ndodhur çështje të mëdha këtë javë, të cilat prekin të gjithë këtë parlament për shumë e shumë arsye. Dhe unë po filloj nga e para dhe duhet të rregojmë drejt për drejt dhe i sinqert me këtë. Po ju e prekët raportin e Dashit. Ju po e studioni, po e lexoni, po thellojeni të pavarësisht se i pari juaj tha që është copy-paste i vitit kaluar, që do të thotë pas keni pasur kohë një vit, e ndoshta më tepër vite, për ta lexuar, për ta studiuar dhe për të nxjerrë konkluzione. Ndërkohë që konkluzionet e raportit amerikan, pra të Dashit, tregojnë gjëra shumë të mëdha, pas të cilave secili në këtë parlament do duhet të mbajë përgjegjësi të madhe. Zgjedhjet janë të delegjitimuara. Zgjedhjet përdorur patronazhistët, në zgjedhje është përdorur krimi organizuar, në zgjedhje është përdorur pushteti. Rezultati nuk është ai i cili do duhet të përgjigjet realitetit, pra vullnetit të shqiptarëve. Dhe kjo në fakt është një nga konkluzionet më të mëdha, edhe një koleg i juaj nga Partia Socialiste i cili tashmë u kujtua për të vazhduar me hetimin e me anë të komisionit hetimor, në fakt kanë qenë ai bashkë me ju, të cilët i dhatë fund komisionit e timor, për të arritur këto konkluzione që më në fund Amerikanët i thanë. E pra, kjo është gjëja për të cilën do duhet të reflektoni, të studioni, të nxirrni konkluzionet e me radhë. Po kjo është vetëm gjysma e asaj se çfarë ka ndodhur këtë javë. Ka ndodhur diçka tjetër. Ka ndodhur një dizenjim nga Departamenti Amerikan i Shtetit dhe i Thesarit. Një personazh politik. Tuajin. Dhe këtu ka qenë mëngjes e sot, e nuk flet askush nga juve, e nuk flet askush për të mbajtur një qëndrim. Dhe unë duhet të them dy kolegëve deputet. Është çështja juaj, qëndrimi që duhet mbani, mund të mbani, është çështje personale. Po ndoshta juve të dy, në fakt, jeni të fundit të cilit do duhet mbani, përgjegjësia është personale. Në fakt, përgjegjësinë më të madhe politike do duhet ta mbaj ai që është këtu, që s'është këtu. Do duhet ta mbaj kryeministri i vendit. Do duhet të mbani ju, kolegë. Çfarë qëndrimi mbani ju? Ndaj vendimeve të Departamentit Amerikan të Shtetit dhe të Thesarit për përcaktimin e personave politik non grata. Cili është qëndrimi juaj? Cili do të jetë standardi moral dhe politik që ju duhet vendosni për të emrave individual, si një standardi politikës për të sotmen dhe për të ardhmen? Çfarë mendoni ju për atë se çfarë është vendosur si justifikim nga gjithë ajo ndërmarrje e madhe që Shtetet e Bashkuara kanë vendosur? Keni ju një opinion? Është shpata e Damokleut politike që qëndron mbi kokën tuaj. S'mund ta mbani kokën në ulur, e të lexoni celularin. Do duhet ta gjeni kurajon për të heqë sikletin e kujdo. Për të heqë sikletin e kujdo, e mbi gjitha për të heqë sikletin e shqiptarve. Kjo pra do duhet bërë juve. Do të pristi se sa të vijë ai nga Amerika. A ku është? Po, priteni dhe atë. Po në fakt, autonomin tuaj njërzore do duhet të nëzirni këtu. E të thoni, para se t'ju apurdhër, e di cila do t'jenë spërdredhjet që do të bëni. E diskutova t'jenë konferencë kryetarve me atë që do të flasi pas meje. Dhe tha, si gjithmonë, përgjegjësia është individuale. Jo, jo, nuk është përgjegjësi individuale. Është përgjegjësi publike. Është përgjegjësi publike e të gjithëve këtu. Sepse bëhet fjalë për atë se çfarë është fati i qeverisë së shqiptarëve. E pra, i lexoni ju Departamentin e Shtetit raportin, i studioni ato. Jo vetëm ka rrëzuar zgjedhjet e 25 prillit. Jo vetëm ka vendosur plagën në gishtë, jo vetëm i kanë dhënë të drejtë opozitës, kanë folur ata tashmë, por kanë treguar diçka tjetër në terma numerik. Nuk keni majorancë. Nuk keni majorancë. Dhe s'keni të drejtë të qeverisë të shqiptarët. Këtë qëndrim do duhet mbani juve sot. Është nderin tuaj. Është stofi, karakteri, morali gjithë secilit për jush. Dili flisni këtu tani. Shikojni shqiptarët në sy, mbani qëndrimin tuaj dhe merrni masat tuaja.
Thuaj të vi aty që do flasi pas meje.